Dallako, ju keni qenë konsekuent në deklaratat tuaja apo qëndrimet ndaj ndërkombëtarëve në mbështetje kuptohet dhe ndaj prokurorisë së posaçme. Keni një koment për shembull për tubimin që u zhvillua nga kolegët tuaj përpara SPAK? Vazhdoj të mbetem konsekuent në atë bindje. Raporti i Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është jetik dhe ne do të bëjmë çdo sakrificë që të mos dëmtohet dhe të rikuperohet. Unë mendoj që çdo kush, çdo individ, edhe më i rëndësishmi historisë saj, duhet të ketë garancitë që të ballafaqohet pa ndikuar apo pa asnjë imuniteti përballë drejtësisë. Po ashtu duhet pohoj, pra po e them pa lakonizma. Unë nuk do të isha në mbështetje të formave të presionit të rrugës kashi institucionit drejtësisë. Beteja me drejtësinë duhet bërë, beteja me drejtësinë kërkon kushte të drejta dhe të barabarta, në fakt, dhe me të drejtën për të mos e shmangur fare, por në rastin e Zotit Berisha, ka një tej zgjatje, unë nuk arrita kur ta kuptoj atë tej zgjatje në mbajtje të pushtet e arrestit për një periudhë për 9 muajsh. Në raste të tilla, në raste ka akuza komunikohet, procesi bëhet shpejt, drejt, kurse tej zgjatja më duk se jep të hapësiren për të interpretuar dhe motive të tjera mbrapa. Si të qoftë, Zotit Berisha sot ka një betejë me drejtësinë, jo vetëm si deputeti PD-s, jo vetëm si njëri që kam 30 vjet në PD, sigurisht personalisht do t'i uroj të dimte i pafajshëm apo i suksesshëm në betejë, por është një betejë e tij me drejtësinë që ai duhet ta bëjë. Dhe pikërisht mendoj që kjo betejë e Zotit Berisha sot me drejtësinë, e cila duhet garantoj kushtet drejta të ndershme dhe të pavarur, mos ketë të jetë imune nga çdo lloj plani apo projekti politik. Kjo pastaj jep një lloj zgjidhje dhe aty ngërçi apo mos aty konfliktit më që kishin. Po doni po kthen atë në ngrata. Sankcionimi në ngrata Zotit Berisha ishte një akt shumë ishte një gjë shumë e rëndë për gjithë PD-n. Dhe për ata që u rreshtuan një krah dhe për ata që rreshtuan krahun tjetër. Por mendoj që sot përmes proceseve gjyqësore e përsëris dhe efeksoj të garantuara të drejta dhe të pandikuar moralisht, a i ka një mundësi sot që t'i japë një përgjigje edhe sankcionimin në ngrata. Pra në rrasë e Zotit Berisha, dhe li papaj që këmë i përqezë gjysor, sankcionimin në ngrata duket i pasens nëse ndodhë. Në rrasë e gjukata provohet në një përqezë të drejtë falsin, pas të gjithë ka një dimensionin tjetër. Pra është një betej e cila duhet bërë dhe Zotit Berisha besoj do t'a bëjë. Dhe po them, nga pripamja personale, politike, uroj, jo vetëm për të, por për gjithë të partnerët politike, që ai dali pa fajshëm dhe i pastër nga ky proces. Por është një proces, një betejë që është e tij në këtë rast, dhe përveç solidaritetit njerëzor, mendoj që angazhimi politik nuk është të sjellë më shumë apo më pak, pra sepse bëhet një protestë e SPAK-u apo jo, është një çështje e përjetimit emocional, po doni edhe politik. Betejë e Berishës me drejtësinë është një betejë jetike edhe për të, por është një betejë jetike edhe për fatet e Partisë Demokratike, sepse në rast se Berisha provohet, siç unë besoj se do doja në fakt, jetë i pafajshëm, kjo jep zgjidhje çdo lloj ngërçi politike këtyre 3 viteve. Pra është një betejë jetike, si themi, edhe për të personalisht, por edhe për forcën politike që ai është lidhur, ka historinë apo dhe që e drejton sot.